Kryeministri i Sapuzgjedhurit Britanisë së Madhe, Keir Starmer, konfirmoi të shtunën se qeveria e tij nuk do të zbatonte politikën e paraardhësit për të dobuar në Ruanda azil kërkuesit që mbërrin në vend me varka të vogla, duke i dhënë kështu fund skemës përpara se ajo të niste të zbatohej. Partia Laburiste fitoi thellë në zgjedhjet parlamentare të Saintes, duke i dhënë fund 14 viteve të qeverisjes shpesh të trazuar të konservatorëve. Starmer tha se skema e Ruandës ishte e vdekur përpara se të fillonte, dhe sa ajo nuk i ndalonte flukset e imigrantëve. Ai shtoi se qeveria e tij nuk ishte e përgatitur të vazhdonte me ato që ai quajti truke e që nuk shërben për të ndaluar problemin. Vitet e fundit në Britani kanë mbërritur me dhjetra e mijëra emigrantë që kanë kërkuar azil. Shumë prej tyre janë shqiptar, një pjesë të cilëve janë ende në pritje të shqyrtimit të kërkesës së tyre. Përgjatë vitit e kaluar, më shumë se 16.000 shtetas shqiptar aplikuan për azil, ndërsa këtë vit shifrat kanë rënë. Shumica e tyre mbërriten me gomonet duke kaluar përmes La Manshit.